Grisja dhe Zotit Kurti në aspekt në zhvillimit ekonomik? A, jo vetëm në aspekt të zhvillimit ekonomik, po në fakt në të gjitha sferat ne vlerësojmë si një dështim i madhë. Krahasu me të gjitha qeverit e pas luftës në Kosovë. Është e vërtet, do më thanë që ne bëjmë krahasimet edhe me, edhe i kemë referenca ato që Kurti i ka dhënë edhe si premtime. Mirë, po nuk është që nuk po flasim për atë se sa për qenë e planit nuk është realizu, po në fakt nuk është realizu po thuaj se asgjë. Ne kemi pa që ata kanë arnë pushtet duke thanë që dialogu do tjetë prioriteti shtataj tete dhe në fakt dialogu gjatë këtyre 3 viteve dhe Serbia, tema e Serbisë në Kosovë, u bë prioritet mbi prioritetet. Nuk kemi pas as gjë tjetër. Prioritetet me Serbinë ka qenë fatkesisht tashto vitet e fundit se po ju them të drejtën. Është pa plan, plan pa plan. Po është e vërtet, dhe më thanë që ka qenë tem gjithherë, ka qenë tem edhe në vje kesh, dhe më thanë që nuk janë kry shumë tema, të cilat edhe për fajnë e levizjes vetëvendosje dhe të opozitarizmit e saj komplet irracional, nuk janë përfundu, sepse shumë... Po thonë si gjitha tema tjera është pajve dhe ndohë, si zërë që ka shumë pozitë përsevesh? Po e them, absolutisht, për shambull, ju e dini... Ju e dini vetë, për shambull, që... E dini vetë se qëfar kanë thonë këta për vendimin e gjykatës kushtetuse të manastirit e Deçanit, për token. Ju gjithashtu e dini, dhe më thonë, rolin e tyre në bashkëpunim edhe me partitë tjera opozitare, saj përket demarkacionit, dhe e dini vetë se qëfar kanë shkaktu ata. Gjithashtu qytetarët janë dëshmitarë, dhe thëtë në raportin e vetëvendosjes me Zajednicën dhe opozitarizmin që ata kanë bo për lidhur me asociacionin. Dhe para dy ditëve ne kishim letrën e tre krerëve të shtetit, ku këta marrin zotime me shkrim dhe me nënshkrim. E publikume, nuk është e konfirmume, është aludume, është në bazë burime, nuk është ende, nuk e ka konfirmume dikush prej zyrtarëve. Absolutisht, asë njeri prej tyre nuk ka thënë që nuk është e vërtet. Psa, ka dikush dyshime që ajo nuk është e vërteta? Metët më pa. Jo, s'ka qka me u pa. Ska qa me u pa, sepse as kush nuk e ka demantu, jo. Po, si është e vërtet, kini informata përsëresh, së në mediat ka njerë bimë dhe lajtiti. Jo, absolut, une nuk e mendoj që ajo nuk është e vërtet. Êshtë e vërtet? Absolutisht, nuk ka... Nuk ka dështu në aspekt në ekonomik, kemi ndohet të zita tema. Nuk e ka demantu asgje. Në aspektin ekonomik, gjatë kësaj kohë, kemi pasur inflacion galopant, dhe me thanë inflacioni, nëse e masim në kumulativ, gjatë 3 viteve të fundit, ka qenë indeksi harmonizumi çmimeve, 23%, që është rritja mesatare të gjitha çmimeve, ndërkohë që shporta konsumatorit është rritur 50%. Nuk kemi pasur rritjet e pagave në sektorin publik, gjë që ka pa mundësu në një farë mënyre, edhe rritjen e pagave në sektorin privat, sepse gjithmonë sa herë kemi pas rritjet e pagave në sektorin publik, sektori publik ka qenë një farë lloj promotori, e ka përcjellë mandej me rritjet e pagave dhe sektori privat. Kështu që mund të themi që mirëqenia e njerëzve sot është minimumi për 23% më ulët në krahasim me 3 vitet e kaluame. Kemi pas ngritje të çmimit të energjisë elektrike, kemi pas thyra më të mëdha të buxhetit për shkak të inflacionit. Kemi pas nuk është absolutisht e vërtetë që është zbut hendeku, domethënë në mes importit dhe eksportit. Kemi pas deficit tregtar në 5 miliardë euro, që është një nga më të lartat në historinë e Republikës e Kosovës, dhe në fakt nuk mund të krenohemi me asgje. Cëllë sektori që ka dështu, që ka dështu masum të siveria? Investi, unë nuk di për besme tash nëse i masim, dhe më thanë edhe nëse krahasojmë, sepse janë dy sektor ku dora e shtetit duhet me undi, dhe më thanë është e domës dëshme, është sektori i arsimit edhe sektori i shëndëtsis, gjithashtu me premtimet që ata kanë ardhë për reformat në drejtësi, kanë dështu komplet. Në ndërku që në qofë se kemi pasur një zhvillim ekonomik, i cili ka pas një rënje drastike, me gjithat, kjo atribuohet komplet iniciativave private. Për shembull, na kemi një sektor të ICT-s që punëson 30.000 veta, edhe nuk e kanë pas asë ndihmen më të vogël nga qeveria e Republikës e Kosovës, por janë zhvillu vetë. Në anën tjetër, na kemi disa kompani, të cilat janë eksportusit më të mëdhej në Kosovë, qeveria del lavdrohet me eksportin e Kosovës, ndërkohë që këto kompani, dhe më thanë, i denigron saher që i apet rasti. Kështu që unë nuk e di cili ka qenë rezultati. Dëmanë, sektori shëndecis, konzirën që është i dështum? Për pas që e kanë ngrit tatimin në prun, dhe më thanë, e kanë bëtë dy fishimin atë tatimit në prun, na nuk e kemi pas asë dhe një reform të vetme, sa i përket përmirësimit të ambientit të biznesit dhe përmirësimit të politikave fiskale.
në arsim, gjendja është shumë a keq, e ka është dëshmu edhe me testin PISA, por nuk ka fillim të digitalizimit të shkollave, eksperimentet që janë bërë me libra janë me pasoja fatale, për 3 vite rresht viti akademik nuk ka fillu me ku, është vërtet që janë dhënë bursa, po asnjëherë, do më thonë, kjo nuk ka dëshmu që tjetë ngritje e kualitetit. Sa do e mirë që tjetë, do më thonë, kjo edhe e mirë pritur që tjetë për studentat, nuk është që kjo në fakt po ndikon në ngritjen e